Një dit për para se presidenti i Turqis, Recep Tayyip Erdoğan, të vizitoj Shqiprin, është zbardhur edhe agenda disa oranshe në kryë qytetin Shqiptar. Rethorës një mbëdjet, presidenti Turk pritet të në aeroportin në Tereza për të drejtuar filimisht në zyrën e homologut të ti Shqiptar, Bajram Begaj. Pas ceremonisë së pritjes në presidencë në orën 11.30, mes Erdoğan dhe Begaj do të zhvillohet një takim kokë më kokë. Takimin e dytë, Erdoğan do e ketë në Kryeministri, aty ku fillimisht do të mbahet mbledhje këshillit të bashkërendimit të nivellit të lartë e më pas mes dy vendeve do të firmosen disa marveshje. Më pas presidenti Erdoğan dhe kryeministri Rama do të dali në një deklarat për mediat për të dhënë më për detaje rreth takimit dhe bisedimeve. Inaugurimi i xhamisë Namazgas do të jetë aktiviteti dhe pjesmarja e fundit e Presidenti turk gjatë vizitës në Tiran. Në orën 16:30 do të inaugurohet xhamia Namazgas, ku i pranishëm do të jetë edhe kryeministri Rama. Kjo xhami si punimet në vitin 2015 dhe po hap dyert për besimtarët pas gati 6 vitesh nga momenti i përfundimit të punimeve. Investimi për ndërtimin e saj ka një vlerë prej 30 milionë eurosh, nga Komuniteti mysliman i Turqisë, Xhamia ka një kapacitet prej 5000 personash dhe një sipërfaqe prej 6000 metra katror.